on this day. Me 24 korrik 1930 ndërrojet Bajo Topulli, adetar, veprimtar i rilindjes kombëtare, luftëtar dhe vëllai heroi të kombit Çerçis Topulli. Bajo Topulli ishte përkrasi variantit alfabetit me shkronjë latine, i cili u pranua si një nga dy variantet bashkë me alfabetin e Stambollit që të përdorëshin mes shqiptarve. 1783, lindi Simon Bolivar, politikan i Venezuelës, lider ushtarak që i dha lirinë Venezuelës nga Spanja. 24 korrik 1802, lindi Alexander Dumas, shkrimtar i njohur francez, autorsinë të cilit e mbajnë dhe vëllime tre muskutierët apo konti Monte Cristo. 1821, lindi William Poole, një nga gangsterët më me emër në SBA. 1826, ka lindur Francisco Solano Lopez, presidenti dhe diktatori famkeq i Paraguajt. 1897, lindi Amelia Earhart, aviatore amerikane, gruaja parë në botë që përshkoi vetëm Atlantikun. Në 24 korrik 1969, lindi në New York J-Lo, Jennifer Lopez, këngëtare dhe aktore e famshme në Hollywood e më gjerë. Në 1982, ka lindur në Los Angeles Elizabeth Moss, aktore amerikane Mad Men.